Luga, kanë gjirin e saj shumë intelektual të përkushtuar ndaj kombit shqiptar, traditave dhe kulturës. Kaim Urtishi është një nga etnomuzikologët e shquar Strugan, studiues e ulumtues, si dhe shkrimtar i disa librave. Ai është arkiva me pasur e Strugës, ndalur në shpinë e tij, ai na njeh me librin kushtuar 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë dhe burrit të madh Ismail Qemali, titulluar Shqipëria dhe drita e diturisë në viset ku del Drini. 6 vite pune për kushtim, një libër me histori dhe dokumenta që shfalosen në 1440 pagje. Duke e bashkëbizetuar me zonjën Djela Ana Preka, producenten e Antena Televizion Shkodër, a i ndalet në dokumentet që ky libër ju përsjell brezave. Libri tretë është kjo, i pregatit atje. Por këtë libër e ja kushtova pavarësis në kinë vjetorit të pavarësis të Shqipëris, dhe titullin e kam vënë Shqiptaria dhe drita e diturisë në viset ku del Drini, se Shqiptar më të mirë se rreth Drinit duke kapur e librin e madhe, nuk mund të gjesh. Për mikpritje, për tërmërie, për të gjitha, edhe për drejtësi, edhe për besë. Edhe për besë, besën e kam. Një kërësor. Edhe e kam filluar me thënjen e Lazgush Poradecit. Duke nisur udhëtimin mes për mes nërë Shqipëri, Drini plak e i përralëshem po mbron prej shëndaumi. Lazgush Poradecit. Edhe këtu, këtë liber i akushtoj 100 vjetorit të shpalljes të pavarësisë së Shqipërisë dhe burrit të madh Ismail Qemalit. Dhe unë e kam ruetur një artikull prej vitit 1919 e kam gjetur artikull të një plak emigrant nga Shqipëria në Bruxelles dhe e kam marrë atë artikull dhe shkruan, e kam vënë këtu në këtë liber, Mihail Gameno, vdiq plaku i Shqipërisë Ismail Qemali. E kam vënë këtu në këtë liber, atë prej vitit 1919. E këtu redaktorë kam pasë Jorgo Bullo, i cili vdiqi gjatë punimit të këti libër, si recenzent, akademik, profesor doktor Emil Lafe, e kam pasur redaktor të gjuhës, Raymond Gusho, kompozitor nga Pogradici, e kam pasur për këngët që kam shkretur me nota këtu, se janë të përcjella me nota, për shembul ato lëvizet e Abdulfrashit, lëvizet e Abdulfrashit që për shkollat Shqipe, për të drejtët e Shqipërisë, kret, unë kam incizuar shumë për to, dhe Abdul Frashi, kur ka shkuar në Kongresin e Berlinit, e kam incizuar një këngë në presbë, ku thot, disa fjallë do i citoj, se që ype trenit shkove në Gjermani, Abdul Bey nga Frashi. Se që mblodh kongresin nga gjithë kombësita Abdul Bey nga Frashi. Atje në Berlin do dalim bisedim Abdul Bey nga Frashi. Se që ngrit Abdulit të flasun tani, Bismarck, se që pjoti Bismarck u mërën, cili e mërti. Unë jam Abduli, imam e Shqipëri, Bismarck, po në mban Turqia, dënë robëri, Bismarck, rojmën në përmale me libra në gjithë, Bismarck, kombë me i vjetër, mama Shqipëri, Bismarck, e dha flakë Berlinit. Dhe Shqiptarët ka pasur borra Shqipëria që rral i ka pasur borra. Edhe kam shkrytur pasaj... T'ju pës diçka, për sa ko ju humi për ta ban këtë libër? Sa ko? Ho, unë thashtë që 6 vjetë kam shkuar zdo javë në Tiranë. Por materialet unë kam qënë merak shumë të fshati im Ladorishës të Djegur, nga nazi fashistët Gjerman dhe u vranë 84 persona atje. Dhe unë e përshkrye, ishe fëmi, 10 vjeçar, e mba mend luftën, shumë bukur, edhe mbasi u doqë fshati, 3 muaj prapa, mësuset nga shtollën ato vullnetarë, mësuset prej fshati tem, Sali Zylali me Metaljogja, që moshkojmë në përshpia të plasnin fysheke, bomba e krejtë që kishin, edhe në shtollën bon rale, i thoshin atyre prëndzansit pederasave, edhe në shtollën në ipin mësima shumë vëndetar, edhe në quen në ohër të shëptisim, një ditë,
do të shif një foto që kam dhënë në për krep shkallëve. Edhe prej aty, doli flaka e vllazërimit numri 2, 19 prill 1925, pas lufte, edhe shkruan të aty. Nazi fashistët, terrori nazi fashist në Ladorisht, në fshatin tërë. Po, në fshatin tërë. Aty, ajo gazetë shkruan se u vranë 200 burra. Unë kam shkuar shtëpinë në shtëpi që atyre, janë vranë 84. Pre atyre, 6 gra, një shoqe klase, të letë hoxha që kishim neve, edhe një fëmi 3 vjeqarë. Edhe kam bledhur materiale për shumë, po është për para. Kjo është për luftën e Petrinjës, edhe që i luftuan gjerë në Nikolis të Korqës, kanë luftuar në Dorishtarët, e këtu e kam vënë nga një butkën. E kam vënë nga një butkën, këj Bajram Coma është vrarë në Nikolis me gjithë Denisha Hoxhën, se këj liber nuk do të aboj tjetër njeri i faqosin, unë e boj vetë, unë e adiravë. Po, sigurisht dhe... Se kjo nuk është liber fantazi të shkruash vjersh ose roman të këmenduar. Kjo është një histori. Kjo është liber i vërtet. Liber i vërtet. Edhe këtu e kanë vënë Gani Butkën, që e kanë vrarë në Pogradec, edhe këngën e Gani Butkës që e këndojnë të neve me nota. E kam këtu. E me këtë, në da i thëllimin, një studiuës, unë shkova deri në Nikolis të Korqës, ku janë varrosur ato dy fshatit tonë që janë vrarë atje në luftë të kundër grekëve, në Devollë dhe Gjumit. Në Devollë, dhe? Po, shkova atje. Ato, ku i gjetët këto të Devollit? Kam bledhur gazetat të vitre, këto i kam marrë 1977, ku shkruan për Gani Butkën e Zalo Prodanin, shkruan për Sali Butkën, vëllane Gani Butkës, kam shtjellë materiale. E për shembull, kjo është Mualim, Hoxhë. Mualimi, po. Po, mësus do të thotë Mualim. Mësus. Kjo ka qenur në 1911 shkollë turke, po i mësonte, e deklaroj si shkollë turke, po i mësonte Shqip. Mësonte Shqip. Vitin e parë morën dëftesa, vitin e dytë erdhën Bulgarët edhe e mbyllën shkollën. Prap një Mualim tjetër kemi këtu, ja, dëftesa... I mësonte Shqip në Zanzit. Shqip në Zanzit, po. Po, e deklaroj si kur turkisht, edhe vjedhur azi. Që të kemë të drejten për shkollë. Djali këti është me Metalio Hoxha, shkrimtari masë, ka qënë, po. Edhe këtu, ja, dëftesën arabisht që e kam varuar shkollën e mesme, në Rushdiek është qojtër shkollën e mesme. Të gjitha landët kanë qënë mërëvesh historie, geografi, vetëm fejë që kam mësuar aty. Edhe ky person, ky në 1916, Said Hoxha, Zylali, qeli në një shpi private, të një kostrori, të adin në dorisht shkollë Shqipe. Erdhën sërbet edhe ata e mbyllën. Por rrugëtimi ti në vite është mbushur plot kujtime, foto, botime, të cilat janë ekspozuar po thuaj në çdo ambient të shtëpisë të ti, që ngjan me një muze të vërtet. Kaimi ka qenë një nga mësimdhënësit e parë të kësaj trebe, ka qenë këngëtar folklorik dhe instrumentist i njohur për mandolinën, por edhe çiftelin, fyellin, pianon. Në fillim të viteve 57, ai ka ngritur grupin e parë të mandolinave në fshatin e tij të lindjes, Ladorisht të Strugës. Ka incizuar këngë të zonës së Prespës, Ohrit, Tetovës, Dibrës dhe gjithë trebave shqiptare. Të gjitha këto, shprehet ai, i kam regjistruar në një magnetofon që i ruaj si relik bashkë me makinat e shkrimit. Kam dhënë dy koncerte në Paris, dy në Bruxelles, dy në Kënd të Gjermanisë. Me grupin e qytetëve të Dibrës dhe sazet e Ohrit, të cilët nuk janë djallë. Ato kujtime më mbajnë djallë. Me qytetërin, me instrumenta, për kënaqem kur e shoh këto. Shtëpia e tij është kthyer në një muze etnografik ku gjen gjithçka që rall i gjen në një muze. Edhe çiftelia ka shoqëruar Kaimin në vite, ashtu si dhe mandolina, instrumenti më i dashur i tij. Thank you.
Duke folur për mikpritjen, ai thekson: Unë jam rritur në Konak. Dhe universiteti im janë Konakët. Pastaj vjen profesioni. Të ruajt kjo, ta zhvimia. Këtu edhe mikpritja. Mikpritja të unë ka qenë kryesore. Sepse aju që jam mbyllë derën mikut të rëpërohet dy herë. Kurse mikut që e varë kokën edhe ikë një herë. Mikpritja është kryesore në shpinë teme. Gjithë një ka qenë plot Konaku, dhe po t'ja mbyllin derën, do të e shkruaj në këtë libër tani, kryesoria ka qenë mikpritja, dhe si të rëdes në qofë se mikur ja mbyllin derën, nga varë do të gjenë do t'ja qenë derën. Kota, nuk ka më keqë. Unë me miqë kam jetuar. Pas ribotimit, së shpeti të librit Ladorisht, Histori e tradita, në dorë ka edhe kullat e Kosovës, sepse si shprehet ai, janë pikërisht kurve të linë të Strugan që i kanë bërë ato. Kaimi ndjen kënaqësi vetëm duke punuar dhe studiuar. Me to ndjehet i ri dhe vitet i jetë studje. Librin Historit dhe Tradita për Ladorishin. Ladorishin Historit dhe Tradita e marë komplet, se është një fshat që gjithë një ka ngrën topi dhe mortaja. Gjithë një është djegor, tre herë është djegor, nga armiqt. Edhe e kam librin Kullat e Kosovës, edhe atë janë duke punuar, se Kullat e Kosovës i kam borë gurbeqit e fshatit tem, një fshat ka Frëngove, një fshat ka Kalishte quen, Belisa edhe Oktisi. Mirë po u kanë thënë Dibran natyre, se prefektura ka qënë në Dibër në atë kohë, edhe u thoshin Dibran. A, i kanë ndërtuar, gjithë kullat që janë në Kosovë, unë i kanë fotografuar në zdo fshat kullat. Ka shkuar edhe i kanë fotografuar. E të ashi, nga i, në Junik, për shembull, të Gjakovës, 11 kulla ka. Njëra quhet Oda e Junikut. Edhe unë pyeta një plakë, se që është, po këtu më lidheshin tha, ato burrat kryesorë, tha, që o dhikin luftë, tha, isa boletine, bajramcore, mërëvesho, krepta, shtilleshin ato kryesorët edhe bëjnë plan, tha, për luftë. Ka një merak e amanet ka i Murtishi. Të ruajt arkiva i ti, puna, përkushtimi gjatë viteve të jetës, të respektohet sakrifica e dashuria e jetës të ti, ky muze ti transmetohet brezave. Këtë pasuri kulturore që se kam radhitur të gjithë, e duhet të mbushen e ato dy dhoma, ta ruajnë, sepse ati të Akademie Shkencave ato kanë ardhur këtu, të shumë të kanë ardhur të unë, këtu të shifni edhe në foto aty, në libër. Edhe, kur bo promovimi i këti libri të Akademie Shkencave, para dy vjetësh, kryetari tha, pasurin kulturore që e ka, ka imi duhet të marri në dorë dhe një akademi, dhe një shpi kulturë, edhe unë kam frikë më se shkatrojnë në basë vdekjes teme, që unë 84 vjetë i kam. Largojmi nga familja e ti e bukur, me dëshirën për të takuar sërisht, me këtë burë të ditur, që do t'i mbetet embri në historië.